Mirë kthehemi tani në Tiranë me informacionet tona. Do të kemi në këtë moment një lidhje me Erjon Skënde, i cili ndodhet tek spitali infektiv në kryeqytet, i kthyer tashmë në COVID-1. 19 rastet e reja janë regjistruar në vendin tonë, duke e bërë kështu numrin 123 të prekurve nga COVID-19 në Shqipëri. Ditën e sotme po ashtu është shënuar dhe viktima e 5 nga COVID-19, bëhet fjalë për një 49 vjeçar i cili vuante nga diabeti. Por të tjera detaje na i përcjell Skënde në këto momente. Përshëndetje Erjon. Përshëndetje. Atëherë, Ministri i Shëndetësisë ka lajmëruar zyrtarisht se ka ndruar jetë 49 vjeçari i cili kishte të paktën mbi një javë që mbi 10 ditë më sakt që ishte shtruar në spitalin COVID-1. Nga informacionet që ne kemi, personi i cili ka ndruar jetë është ndër të parët persona të shtruar, pra është tek 3 apo 4 ditët e para të personave të shtruar në spitalin COVID-1. Nga informacionet që ne kemi nga burimet tona, personi ka ndruar jetë, ka patur një komplikacion të menjëhershëm të shëndetit, dyshohet se shkak është bërë rëndimi ose komplikacioni në zemër. Gjithsesi, këto informacione do duhet të jepen nga ekspertiza mjeko-ligjore, por nuk ka qenë mundur, thonë mjekët, për ta shpëtuar pavarësisht se ata kanë bërë çështë mundur duke e vendosur, duke bërë gjithçka që mjekësia shqiptare nje, dhe në orët e para të mëngjesit kanë ndruar jetë. Ndërkohë, zyrtarisht, nga Ministria e Shëndetësisë është njoftuar se ka 10 të shtruar më shumë se një ditë më parë, që do të thotë numri i të shtruarve ka shkuar në 59, ndërsa gjendja e tyre shëndetësore të pjesës më të madhe të personave konsiderohet stabil, por ka disa persona ende që ndodhen në reanimacion në terapi intensive. Kjo është situata, ne nuk kemi konstatuar sot gjatë paradites të vinë autoambulanca apo urgjenca të tjera mjekësore në COVID-1 me të dyshuar apo me persona të diagnostikuar me COVID, kështu që të gjitha rastet e raportuara nga Ministria e Shëndetësisë sot të bëra me dije publikut janë urgjenca mjekësore të mbritura gjatë ditës së djeshme, por ndoshta edhe në orët e natës. Po. Mirë, Erjon, faleminderit. Faleminderit për gjitha informacionet, sigurisht që mund të